Dashur Baba. I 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 dashur bab. I dashur baba. Ndoshta nuk do të të shkruaja. Po të mos e dija këtë të vërtet. Që ti se di. Ose pse s'ke mundur. Ose pse s'ke dashur, ta dish. Sot u martua motra ime. Bija jote. Bi e huaj. Bi e huaj. Bi e huaj. Bi e huaj. E huaj. Shkoj pa marrë trashëgimi. Atje ku s'do të marrë pasuri. U lëndova. Prandaj po të shkruaj. Dua të të kujtoj jetën e saj këtu. Ty që ose nuk e di. Ose nuk do ta kujtosh. Lindi në një natë të ftohtë dimri. Në një familje të ftohtë nga trishtimi. Dhe mbi të gjitham? Nga një nënë që ndjente faj. Kishte lindur vajz. Kishte lindur vajz. Kishte lindur vajz. Kishte lindur vajz. Nuk do të zonte të gjzohe. Mua që isha djalë. Më drejtuan me shakan e hidhur. Gëzo, s'të merë pasuri. Sepse djemve ju takonte pasuria. Ndërsa vajzat i takonin pasuris. Ndërsa vajzat ju takonin pasuris. I takonin pasuris. Unë ndërkaq linda në një natë të ngrohtë vere. Në një familje të ngrohtë nga gëzimi. Nga një nënë që ndjente krenari. Kishte lindur djalë. Nuk guxonte të mos gëzohej. Nuk guxonte të mos gëzohej. Nuk guxonte të mos gëzohej. Të mos gëzohej. Nuk e thënë që në lindjen time ke shtën 3 herë me pushk. Më kujtoha tani nga që në martesën e saj ja vendose plumbin në paj. Dhurat për burrin. Dhurat për burrin. Nga që djemve ju takojnë plumbat. Vajzat ju takonin plumbave. Plumbave. Nesër, kur ajo të rrihet nga burri i saj, ti nuk do t'i dhërohesh atij, por asaj. Dajaku prej xheneti u dal. Do të të përqeshin njerëzit. Ti do të ulësh kokën. Sepse turpi është tek dhunuara. Jo tek dhunuesi. Jo tek dhunuesi. Jo tek dhunuesi. Jo tek dhunuesi. Dhunuesi. Sepse e ka lyp. Sepse djemve u takon. E drejta për të rrahur. Ndërsa vajzat i takojnë rrahjes. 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 I dashur baba. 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 Letra që po të lë. Është pasojë e faktit që nuk të flas dot drejt për këto gjëra. Cënoj nderin dhe ty të formohet në sy. Ajo nervoz që s'ta duroj dot. Ne s'mund të diskutojmë për këtë krim. Sepse diskutimi është për njerëzit e qetë. Ndërkaq këtu, qetësia është krimi më i madh. Shpresoj që kjo letër të të bindë të mos bërë. Ç'është e lehtë, por ç'është e drejtë. Dhe këtë ti ose nuk e di. Ose nuk do ta dish. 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 Thank you.
me dashuri, biri, ytë.